është fakt që Erjon Veliaj i ka dhënë 100 milion lekë një kompanie e cila nuk ka paguar tatimet dhe ndodhet nën sekuest. Dhe për këtë arsye, ky subjekt duhet ishte i skualifikuar që nga marrja pjesë në gara. Duke i dhënë 100 milion lekë një kompanie që është nën sekuestro për mospagim taksash, Erjon Veliaj ka shkelur me njëherë dy ligje dhe disa vendime të qeverisë. Ky tender është fiktiv, sepse në të ashtuquajtur në gara kanë marrë pjesë dy kompani, njëra fituse Vojsava Zenela dhe operatori tjetër ekonomik, Muça SHPK, i cili ka futur letrat vetëm për fasadë, se nuk ka pareqitur asnjë ofertë ekonomike për këtë tender. Kompania Vojsava Zenela ka deklaruar vetëm një të punësuar, pra një e vetë punësuar, që i duhet që të qepë për një muaj rreth 4.000 artikuj. Nëse në këtë vënd do të funksionon të një prokurorie pavaru dhe jo nën kontrolin politik të qeveris, Erjon Veliaj, i cili ka dhënë urdhrin korruptiv dhe ata që e kanë zbatuar, sot duhet ishë në burg për tenderin hajdut të 100 milion lekë.